nuk do t'ju besoni syve, kështu dukej nëna e Leortës shumë vite më parë me fëmijët e vegjel. Drita Jakupi është nëna e Leortës, e cila tashmë është shumë e njohur për ju. Nënë e bi janë shumë të ngjashme dhe të dyja të bukura. Drita është shumë aktive në rrjetet sociale me postimin nga më të ndryshmet. Për mes postimit të fundit, ajo ka treguar se si është dukur ajo dhe vëllai në fëmijëri bashkë me prindrit në krah. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.